Kosovë për të kaluar pushimet verore, të cilat tashmë sapo i ka filluar, pasi që është në pension. Përshëndetje, zotëri Sulejman. Përshëndetje të koftë. Unë edhe në 1973 më shku në Gjermani, Stuttgart, pi Stuttgartit, të na mas 3 vjetë kemi ardhë në München, të më shku në Augsburg prap, që atëherë kim punu punë të rregull, drejtimtari, send, mas në 1985-ën, jam në Bundesbahn, trener manevrus, që aty tëna, i ko marrë fëmijën në 1980-ën, që ashtu kemi fillu një farë jetë, që me thonë jetë. A ka qenë jeta e vështirë në fillim? Pa e vështirë ka qenë, s'ku një 5-6 muaj, një vjetë shumë. Tëna masa ne u adaptum, që ashtu me shok, fjesë me një banesë shtu, shoqërisht, kuzhinë këna pas veçume që ashtu, edhe që ashtu pi punës. Çka keni punu në fillim? Kom punu në drejtimtari, mas pari. Tëna pi drejtimtarisë, kemi ardhë München, 85-ën, atëherë jam hi në Bundesbahn, kemi dhënë një farë testi për i fund, që manevrus, për mi do trenat, si që dhe kolosek, për me vazhdu. A kanë qenë arsyet kryesore kushtet e vështira ekonomike që të në Vështira kanë qenë që me atje kemi mbijetuar, në kemi qenë me kusheri bashk, me vlazën, edhe 5 vlazni qeri ku pas, 2 motra sen, me që ato u dashke me mbijetuar. Tona masa në ka dal të rregulluar edhe të na fillu njerëz edhe me ardhë, atëherë të na i mora fëmijën masanej, pak ma ndrysh, edhe ma qetësi, po. Po shave, që ashtu ka qenë koha, të na si mas kohës, ashtu do 3-4 muaj i pushim, ashtu me nejtë atë të shtëpia, të na apet u ktheshmi. Po, është interesante për shkak se zotri Sulejman na kena jetu bashkë këto ngreme, edhe fakte kur keni shku jashtë jo, a mundi më na tregu se sa ka qenë e vështirë mu ambientu me një Ti kurs, se ku më bo edhe agjesator, ma shumë kishë privu dhe kishë ato dhe pagesa kon pak ma e mirë. Po, të na kishmi kemi u qu edhe shtëpia që me mbijetuar familja, të na kalimi që ashtu gjithçka ka shku të na ma në rregull. Po. E tash në Kosovë kur po vjen pushim apo kënaqesh me gruan tënde? Po e këto relaksim u bo, të më kënaqë, gjithçka mirë këto. Shtëpinë po, kusheri, lokale po, ka dush me shku me shëtit. Po çka menon për të rinj që po dalin jashtë në këtë kohë kur edhe Kosova është zhvillu? Për të rinj nuk ka mirë heq, unë po tregoj, ma shkurt e sa, nuk ka këtyre këtu, tash e rregullu ma ndrysh, përpara s'ka pas që rregull, sa kon, po vijnë do për emër me bo, gjithçka po, me të vërtet, sa nevojë unë i kam vetë mirë me, sa me jetoj, sa me mbet gjallë, për veti, me fëmijë dhe kurrgjë tjetër. Po ta bëj kështu një pyetje, çka ka diçka Kosova që s'e ka Gjermania dhe diçka që ka Gjermania që s'e ka Kosova? Diçka çka i dallon. Që çka i dallon, veç do ligje, do, qysh me thonë, ligje ma respektohet atje, këtu nuk respektohet hiç, që unë po tregoj, këtu shumë ma pak, gjithçka që të rësër s'po di që me thonë, na vetë kena pas, jo ka, që ka pak kimi ka lonë, ku sa përka, që ka ma e sigurt, tash do qera gjona, në rrogat janë pak më maja, po edhe jeta është ma e shtrejt, banesa ki në 1500 euro s'ki, që aty që do me jetu, edhe që si gjona, të më thonë që tash gati avancuar me këtu, nëse këtu e ki një zanon, për mirë, ki ma të ardhunat ma të mira, i ki, edhe vërtet që ashtu, mirë po,